domthon, ky popull, ky kom që ka probleme me gjithë Ballkanin, domthon, hidhet si një Dakord, dakord, nga po. Ato mistra që kërcejnë. Ku, ku e gjen pavarësisht aktit që ne të tre, edhe unë dhe Pano dhe ti po e dënojmë? Ku e gjen kompetencën një institucion i Serbisë të vendosja afat Shqipërisë se si duhet të marrë masa për qytetarët e vet? Se unë... Po kjo, kjo është në sjelljen e, e serbëve. Ky guxim prej, do them, as aty nuk ka as diplomaci profesionale, aty nuk ka as fjalor diplomatik në gjithë ato që ju lexuat. Me të drejt, e bën këtë për të marrë dhe për të përfituar gjithmonë. Është në stilin, në natyrën e serbëve, dhe ata, unë them, ata para përgatiten për evropianin. Në evropian ka për të pasur... A e kuptoni kur në qënë se në grup bie, se mund të ekzistoj, kjo pa në mund të ndimoj, Serbi, Shqipëri, Rumani, Sloveni, Kroaci... Se, Pano, ne, ne nuk ne është evituar më Serbia, në basasaj që ndodhin 2014, pra mund të bjeri? Jo, jo. Jo, jo, asnjëherë ne nuk na është evituar Serbia, ne kemi luajtur me serbët edhe në nivel moshës, nuk ndodh kur, sepse duhet të kesh një problematik lufte, pra si që ka Rusia me Ukrajinën, që të ndodh që UEFA të të ndaj. Se nuk Kosovë ishte, Serbi nuk bie kur? Ndasi, Kosovë Serbi, po, pa tjetër sepse kanë, ata e pare punës nuk e... Nuk e njohin njëri tjetrin e ku dyun se çfarë. Po vetëm dje, dje, se s'dua të kaloj tek te fusha e landit, po vetëm dje se si gazetar jemi të vëmendshëm kundrejt çdo lajmi. Sekretari i përgjithshëm i NATO-s i ka kërkuar Vučić që ndoshta për klimën e mirë që duhet të jetë në rajon, ta largoj ushtrin, po themi, nga kufiri me Kosovën. Dhe ai, për të ardhur te pyetja që bëreti Sidorela, i tha që unë mund ta çoj ushtrin ku të dua brenda territorit të Serbisë. Pra tani po merret edhe me territorin ton se çfarë duhet të bëjmë. Për të hequr një paralele, edhe pse s'është fix rasti dhe momenti. Kurse përsa i përket asaj që thot Landi me të drejtë, kujtoni se çfarë ka ndodhur në një ndeshje të kampionatit botror mes Zvicrës dhe Serbisë. Le të kujtojmë çfarë kanë bërë serbët para asaj ndeshje. Pra duke provokuar Shaqirin, Xhakën, duke provokuar me flamurin që nxorën nëpër bluza. Parandeshjes, po flas gjithë një parandeshjes. Papa. Dhe pastaj në ndeshje po të kujtohet çfarë ka ndodhur me Xhakën. Pra, Xhaka është patjetër që është frustruar gjithë 90 minutat nga pankina e Serbisë, nga lojtarët e Serbisë, për atë që kishte ndodhur në Evropianin e kaluar. Se kujtojmë që Serbia kryesonte 1-0 dhe Xhaka me Shaqirin ishin ata që kthyen komplet rezultatin dhe festimi me Shqiponjë, Xhakës dhe e Shaqirit, pastaj i bëri serbët që të kaloni në prap në nota tilla proteste kundrejt Zvicrës, që ata bën absolutisht asgjë, vetëm festuan golin. Festuan golin në përmjet një shqiponje, dhe UEFA, madje i ka ardhur në ndim atëherë Serbis, si që erdhin dhe në rastin e ndeshjes Serbi-Shqipëri. Kujtoj që UEFA Platini tha që ato ndeshje ja dha Serbis, dhe ishte vetëm kasti që na dha drejt. Pra gjithmonë kanë qenë të përgëdhelur, dhe në rastin kur Xhaka me Shaqirin kam festuar me Shqiponjë,